Për vite me radhë, karrierën e tij po e zhvillon larg nga lindjes. Madje ka arritur suksese të mëdha në sportin e futsalit në shtetin e Çekisë. Bile kosovare Azem Brahimi e mban edhe shiritin e kapitenit tek ekipi AC Sparta. 33 vjeçari në një intervistë për Klan Kosova flet për rrugtimin e tij në sportin e futsalit. Që 10 vjet jam këtu, domethënë, është një ndjenjë e mirë me konë kapiten një ekipi të shumë sporta, që krejtë e din që qëfar jam një ko sporta këtu në Çeki. është një ndjenjë e mirë, ekipi është shumë i mirë, me letarë më respektojnë, se din që jam mëti këtu. E si është të jesh bashkë letari Ibrahimit e tregon portieri brazilian Cristiano Cardozo. Azim është një lojtar fantastik dhe njëkohësisht shok i mirë për të gjithë bashkëtarët. Për mua është kënaqësi të luaj me të pasi kemi eksperiencë të përbashkët për disa vite radhazi këtu në Çeki. Ai jep maksimumin e tij në çdo ndeshje dhe karakteristika e tij është qetësia që e ka në fushë. Brahimi në vitin 2019 me Spartan kishte fituar titullin dhe Kupën e Çekisë. Emisioni i tij është që ta përsëris këtë sukses edhe një herë tjetër gjatë karrierës së tij. Kisha pas qef edhe njerë më shpoll kampion, edhe pse ju edhe njerë më shpoll litori maj mirë ose galashenusi maj mirë këtë në Çeki. Azem Brahimi në Çeki fillimisht pati luajtur për skuadrën e Benagos, më pas ju bashkua Spartës, ku për trener ka Arben Simiqiun, që është selektori Kosovës në futsal. Ai po ashtu numron më shumë se 150 gola në futsalin e këtij shteti.